Personalitete shqiptare të kulturës islame. Një cikël dokumentarësh mbi jetën dhe veprën e adhetarëve dhe hoxhallarëve që kaluan një jetë në shërbim të kombit dhe fesë. Hafiz Ibrahim Dalliu. Hafiz Ibrahim Dalliu lindi më 1878 në një familje fetare, ku edukua me frymën fetare të familjes dhe duke ndjekur këtë rrugë, vendosi të studionte në Stamboll. Gjatë studimeve, Ibrahimi u aktivizua për çështjen kombëtare shqiptare. Ai ishte teolog, përkthyes, poet, publicist, mësues dhe aktivist shqiptar. Në këtë drejtim, Dalliu mendonte se funksionarët e xhamis dhe të gjithë besimtarët musliman kishin nevojë të menjëhershme për literaturë fetare në gjuhën shqipe. Prandaj, sapo u kthye në atë, mori përsipër detyrën e mësuesit në një nga shkollat e para të Tiranës në vitin e hershëm 1901, së bashku me Filipa Shikun dhe Hoxh Voglin, me gjithë vështirësitë e shumta, e pa u shkëputur nga detyra e imamit në faltoret e qytetit. Më 1908 ai hapi shkollën e vajzave në Tiranë, ku u përgatitën mësueset e para, vajza myslimane, si Servete Maçi e të tjera. Në formimin me ndjenjat patriotike të Dalliut, ndikoi bashkëpunimi me adetar shqiptar. Në librin e tij Patriotizma në Tiranë, autori ka përmendur mbi 150 burra aktiviste veprimtar të vendosur të kombit. Këto qenë motivet që Hafiz Dalliu u zgjodh delegati i Tiranës në Kongresin e Elbasanit më 1909, ku vendos hapja shkollës normale, e para shkolle mesme pedagogjike në gjuhën shqipe në Shqipëri, e ku Dalliu u emërua mësues i kësaj shkolle të re, ku Aleksandër Gjovani shkruan ndër të tjera se normalia ka në themelin e saj djersën dhe kontributin e Hafiz Ibrahim Dalliut. Mirpo këto bindje dhe qëndrime heretike të një njeriu të përkushtuar e quan Hafiz Dalliun në mizori deri në dënim dhe përndjekje. U desh ndërhyrja e miqve dhe e shokve si Hasan Prishtina, Mihal Grameno e të tjerë, që e detyruan gjykatësin ta lironin. Pas vitit 1912, Hafiz Ibrahim Dalliu ju kushtua publicistikës dhe letërsisë satirike. Më vonë drejtoi gazetën politike Dajti. Duke nisur nga vitin 1918 dhe në vitin 1924, botoi një varg veprash satirike, duke u bërë kështu ndër të parët poet satirik që çan rrugën e humorit në letërsinë shqipe. Shkroi gjithashtu edhe librin me vjersha patriotike, Kreshniku i Adheut, si edhe mamografin Patriotizma në Tiranë. Por njohjen si poet ai e fitoi me elegjin kushtuar Avni Rustemit, kurse popularitetin e fitoi nga qëndrimi i tij stoik kundër torturave që ati i bën pushtuesit e Shqipërisë. Burrëria dhe heroizmi i Dalliut vihet në duke dhe në një nga këngët e lahutës së Malsis, ku poeti Gjergj Fishta ndër të tjera shkruan: A ishtë shqiptar apo osmanli, u përgjigj me trimni, jam shqiptar me gjuhë e fis. Hafiz Ibrahim Dalliu ishte një ndër mbështetësit kryesor të lëvizjes demokratike të viteve 1920-1924, vrasja e Avni Rustemit e brengosi Pamas. Por ai gjeti forca dhe i thuri këtij martiri të shjuar një këngë e cila gjeti i hon jo vetëm në Shqipërinë e Mesme, por në mbar viset shqiptare. Hafiz Ibrahim Dalliu u përndoq nga disa regjime dhe në fund dhe nga regjimi komunist. Ai njohu qelit e burgut të manastirit Selaniku, Tiranës, herën e fundit e akuzuan për botimin e poemës Grenca dhe Kuqe, se ka sulmuar panslavizmin. Por karakteri shumë i fort, besimi në islam e ushqente atë për të mbrojtur të drejtën dhe lirinë. E gjithë jeta e Dalliut është e ngjeshur me ndjekje policore, si pasojë e veprimeve të tij kundër padrejtësive dhe veprimeve për mbrojtjen e interesave të Shqipërisë. Pas luftës së dytë botërore, u emërua mësues në medresen e përgjithshme të Tiranës për lëndët e besimit islam. Vendosja e diktaturës së shtetit monist stënonte interesat e të gjithë shtresave dhe të drejtat e masave popullore. Prandaj Hafiz Dalliu nuk mund të pajtohej me regjimin ateist, komuniste diktatorial dhe pikpamjet e tij shpreh të hapur, qoftë dhe përpara nxënësve gjatorës së mësimit.
ai nuk mund ta mendonte shtetin të tillë që merr nëpër këmb të drejtat më elementare të qytetarëve, ndërgjegjen dhe bindjen e tyre fetare. Është thënë se atje ku ishin ngjarjet e mëdha të vendit, atje gjendej dhe Hafiz Dalliu. Vet Hafiz Dalliu thoshte: "Përderisa në vendin ton do të dominojnë e do të administrojnë njerëz që nuk kanë menduar në të mirë të Atdheut, un do të jem në opozit." Kështu diktatura komuniste arrestoi dhe e burgosi, duke e torturuar pa asnjë argument ligjor. Pas disa muajsh, mundimesh në duart e liruan për mungesë faktesh dhe del nga burgu i sëmur, i dobësuar dhe nuk qëndronte dot në këmb, dhe përpasoi vdes në shkurt të vitit 1952. Ai nuk kurseu as pasurinë, as fuqinë fizike, as intelektin e tij me atë horizont të gjerë kulturor në të mirë të Islamit, në të mirë të Shqipërisë. Tek ai gjente ngjizura në një ekuacion faktorët e binomit feja dhe si zgjidhja më e mirë dhe e garantuar, ku asnjëra nga të dyja nuk qëndron dot patjetrën. Shkrirja në një front vetëm me përpjekjeve për përparimin dhe konsolidimin e Islamit, me luftën për çështjen kombëtare, pa zvogëluar rëndësinë e njërës në kulisë të tjetrës që bashkëtojnë në të njëjtën kohë vend, e asnjëra nuk e preshton tjetrën. Faj Komica ka thënë: "Të mos ishte Islami, populli shqiptar do të ishte shumë më tepër në numër, por jo shqiptar." Hafiz Dalliu me shkrimet e tij u përpoq që të hapte shtigje drite në mendjet e në ndërgjegjen e bashkëqytetarëve. Në atë periudhë tranzicioni dhe tepër kritike të historisë së kombit shqiptar, të mbetur pa përkrahje e pa mbrojtje, me sërmiq të shumtë të pangopur. Të flasësh për Hafiz Dalliu nuk është asnjëherë tepërt, por se për të njohur më mirë këtë figurë madhore islame, këtë luftëtar trim, këtë poet gojmjalt, të vargut shqip, secili në mënyrën e vet do të arrijë vetëm duke njohur shkrimet e këtij mësuesi veteran. Për këtë qëllim, po sjellim fare shkurt subjektet e disa prej veprave të tij fetare e letraro-patriotike. Libri i së falmes tregon rregullat kryesore të të gjitha namazeve ditore e periodike, dispozitat kuranore në lidhje me këtë shtyllë të Islamit. Aty janë përfshirë pjesët kuranore që mund të shërbejnë gjatë faljeve dhe lutjeve të rastit në arabisht e të transkriptuara dhe të përkthyera në shqip. Libri është shpërndar falas, ai ka ndihmuar për shumë kohë besimtarët musliman që të falen, të kryen këtë detyrë të obliguar për çdo individ. Dhënti e Ramazanit përmban rregullat e agjërimit, si e kur lejohet që të mos agjërohet, kur ndërpritet agjërimi dhe si konsiderohet agjërimi i prishur dhe të tjera çështje. Autori ka parashtruar në këtë libër dhe dobit fiziologjike, rëndësinë e edukimit moral nëpërmjet agjërimit dhe vlerën shoqërore të tij. Ilahia, një lutje shpirti të madhnueshëm të Resulullahut, botuar shumë herët, është hymn fetar i frymzuar për dashurinë që ka muslimani për profetin e tij dhe për Islamin. Tek libri Patriotizma në Tiranë, autori ka marrë në analizë zhvillimet e shoqërisë shqiptare dhe pjesëmarrjen e atdhetarëve të Tiranës në veprimtari patriotike, para dhe pas shpalljes së pavarësisë kombëtare, lëvizje e përhapur edhe në qytetet e tjera të vendit. Patriotizma është një vepër dokumentare e papërsëritshme e këtij dëshmitari okular, siç ishte vet Hafizi, pjesëmarrës aktiv i dhijes së parë në veprimtaritë e kohës. Poema satirike e Dokrat e Hinit vënë loj ata njerëz që nuk i sjellin asnjë dobi Atdheut dhe kalojnë kohën nëpër lokale kafenesh me biseda të padobishme. Ai i ironizon pseudo-intelektualët që i përdorin fjalët e huaja vend e pa vend, s'të qoftë kur vepra e Hafiz Dalliut është vepra e lemja dhe jeta e të madhit Muhamedit alayhis salam, vepër origjinale në vargje, plot 6123 vargje, por nuk bie më poshtë se tefsiri i Kuranit i titulluar Ajka e kuptimeve të Kurani Qerimit, përkthyer nga vet Dalliu. Numërohen gjithsej 15 vepra, përkthime, por shumica origjinale, ndër të tjera nga këto shquhen tefsiri shqip i Kuranit me dy vëllime, përkthyer nga arabishtja. Libra të tjerë me karakter fetar janë Udha Muhamedane, vepër afër 500 faqesh, botuar në Tiranë më 1936. Mësime teorike dhe praktike të besimit islam, Tiranë 1935 dhe veprat të tjera.
A ishte e gjithashtu antar i lidhjes së shkrimtarve dhe artistve të Shqipërisë. Kontributin e Hafiz Ibrahim Dalliut në dobitë të gjithë botës islame shqiptare e kanë patur parasysh dhe shqiptarët e të gjitha trojeve etnike, të cilët e kanë botuar dhe ribotuar të plot të gjithë veprën e Hafiz Dalliut. Një studim e rëndësi për jetën e Hafiz Dalliut ka bërë dhe doktor Sinan Tafaj, si edhe zoti Xhemal Balla. Dihet edhe një gjë tjetër që emri mirë që ka gëzuar dhe gëzon në popull, janë munduar që ta eklipsojnë elitat dhe është lënë në harres për tyre, si që konstaton dhe zoti Aurel Plasari. Ka qenë prirje që figurën e Hafiz Ibrahim Dalliut për ta lënë jashtë, për ta lënë në harres për mos ta dashur. Veprat fetare dhe letrare të tij janë, të gjviti, regullat e leximit të Kuranit botuar në vitin 1921, ilmi hali, mësimet të fesë islame, dhantia Ramazanit, botimi i parë 1921, ajka e kuptimeve të Kurani i qërimit, u botuan vetëm 7 gjuze, pjesa tjetër mbeti pa u botuar, elemja dhe jeta e të madhit Muhammed Alehi Selam, qësht islamizmi, udha Muhammedane e Muhammed Bergjeviut, vepër e përkëthyër, libri i së falmës botuar në 1937-ën, krimtaria artistike e studime historike, grenzat e kuqe të Tiranës, poem satirike në vargje, dokrat e hinit, satir në vargje, patriotizma në Tiranë, botuar me 1930-ën, publicistik në gazetën Dajti në vitin 1924, si dhe një sër veprash të tjera.